issue is quite, how to say, of course, is important. Është një çështje rëndësishme dhe deklarata e fundit të BE-s serious and long term if I could say activities and fight especially the kanë të bëjnë me çështje me veprime afatgjata finally you know they successfully the say to put some lights on the issue on the people in pressure. Më në fund është hedhur pak dritë për këtë problem të qytetarëve në Preshev, Bujanovc dhe Medvegj. Problemi kryesor i tyre nuk është i thjeshtë të shpjegohet përse qeveria nuk implementoi në 10 vitet e fundit ngritje në një strukture të koordinuar dhe qeveria ende përpiqet të shpëtoj institucionet e krijuara gjatë kohës së luftës në vend që të implementoj një program reformash mbi të cilin është punuar në 2008-ën. Ana Brnabić ishte përfshirë në këtë reformë, por ata nuk e implementuan kur këtë reformë për që përfshinte, që duhet të përfshinte përfaqësuesit e komuniteteve pakicë. Një arsye tjetër është arsyeja politike. Partitë politike në komunitetin shqiptar nuk janë në gjendje të ofrojnë një garanci për të dalë të unifikuara. To Belgrade that it must to see look for the Serbs from Kosovo. If Serbs have some guaranteed seats, nëse kjo reform u garanton atyre një vend përfaqësimi, qoftë një vend të vetëm, ata duhet, liderët e komunitetit shqiptar duhet të ofrojnë garanci. Minister of minority who is by itself how to say it, por implementimi reformës nuk ka ardhur edhe nga vet ministri për komunitetet dhe e njëjta situatë është edhe në Kroaci. Kjo është diçka serioze në një kohë vështirësish ekonomike dhe në një kohë situatet të vështirë sigurie të cilën e diskutuam pak më parë. Momenti i fundit që duhet pasur parasysh është për shkallëzimi i situatës në Gaza gjithashtu situata në Liban me lëvizjen e Hezbollah të mbështetur nga Libani që nuk pranojnë ofertën e administratës amerikane the terrorism on that area and ajo që duhet të bërë është votë që komuniteti pakic të votoj për liderët shqiptarë. Qartë, Zoti Anjic, doja t'ju pyesja gjithashtu për një lajm i cili ka bërë buj, ka tërhequr vëmendjen, mbi ftesën e Vladimir Putin në një moment në fakt ku duket se pozita e tij nuk është edhe aq komode për Aleksandar Vučić dhe Dodik, duket se do të takohen në Moskë vitin e ardhshëm. Cila është arsyeja e këtij takimi në gjykimin tuaj? Oh my God. That's basically optimism.
le ta marrim me optimizëm. Putin qofton Vučić për të diskutuar Slovakia and to promise to come is really in May. Nobody knows who will be on the power. Ai mund të vi në maj, edhe pse nuk dihet se kush do të jetë në pushtet në Beograd. Kemi celebrimin e ditës së fitores ndaj fashizmit. Unfortunately, we don't know. Dhe fatkeqësisht nuk e dim nëse vitin e ardhshëm do të kemi paqe në Ukrainë. Dhe vajtja në Moskë mund të interpretohet si një mision për paqen ose that will be completely against the any interests of the states kundër interesave të shteteve të BE-s që kërkojnë neutralitetin e Serbisë. Mund ta kuptoj faktin që Vučić, Viktor Orban dhe zyrtarë të tjerë duhet të diskutojnë për çështje të ndryshme, por këtë herë nëse ftohen nga Moska, nëse ftohen në Moskë, atëherë çështja ndryshon. Mesazhi kryesor i tyre kur ftohen nga Moska është i dashur Vladimir. Shpresojmë të jemi akoma në pushtet. Qartë. Ngritë pikpyetje zoti Anjić për pushtetin e Aleksandar Vučić, po unë doja të pyesja për të ardhmen e Serbisë dhe administratës Trump, duke qenë se tashmë e kemi të zgjedhurin e kreut të shtëpisë së bardhë. God, you know, that will be in the period of the May. Kjo do të përkoj me sërish me muajin maj. Dhe mbase do tjetë ardhja e presidentit Donald Trump, do tjetë një motiv që Vučić të vazhdoj pushtetin e ti. Njerëzit, administration will continue to work with the Balkan. Njerëzit që do të përbëjnë administratën e re të shteteve të bashkuara do të vazhdojnë të punojnë me Ballkanin. Personalisht nuk pres që të ketë një ndryshim radikal nga administrata e re. Por Vučić është personi që nënshkroi marrëveshjen në Washington me Donald Trump dhe Abdullah Hoxhën. Ndaj, mendoj se ai është i prirur të raportoj tek presidenti i ri Amerikan çfarë është arritur nga kjo marrëveshje dhe çfarë nuk është arritur. Në mënyrat të ngjashme, çështja e Ballkanit do të trajtohet si ajo mes